Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo në Grendel Strasse 19 në Lucern. Dhe japim sim online matematikë, kem ditën e mërkurë, në 28 korrik 2021 dhe jam të detyre numër 5A. Po shkojmë në treg dhe për shembull, kem fruta në vend që të shitën frutat me kilogram, po themi se shitën me gjdo, do të thotë me copë, me pjesë. Gjdo copë, do të thotë një copë është kaq. Dhe aty lexon që nëse i merr 6 fruta, 2 i falas, apo nëse i merr 8 fruta, do të thotë nëse i merr 6 fruta, 2 mund e 2 shtesë janë falas. Nëse i merr 8 fruta, i paguën vetëm 6 në copë, do të thotë kjo është oferta. Dhe pyetja është tani sa është rabati në këtë rast? Thotë përqindja po kërkohet këtu. Këtu janë, do të thotë, 2 janë falasi nga sa nga 8 copa. 2 këtu nga 8, ha? 2 nga 8 është 2 pjesë 2 për 2 herë 4. Apo 1 herë 2 është e njëjta si 2 dhe kjo rezulton në 1 pjesë 2 për 4. Do të thotë 0.25, ha? Nëse ndojmë 1 në 0 në 4 bane, është 0.25 apo 25 pjesë 2 për 100 që i bjen 25%. Do të thotë raboti, lirimi në këtë rast është 25%, apo zbret çmimi për 25%. Për të jetë qysh. Nëse i kem, do të thotë i kem 8 dhe i largojmë 25% nga 8. Re 8. Kjo i bjen 8 minus 0.25 herë 8. Dhe kjo është 8 herë 1 minus 0.25. Nëse kjo është 8 herë 0.75 dhe kjo i bjen 8 herë 3.24 që është 8.4 është 2, do të thotë kemi 2 herë 3. Apo. 2 herë 4 herë 3, 5.4, 4 i largohet, i kemi 2 herë 3 është 6. Do të thotë po bim nga 8 në 6 copa. Sepse kemi zbrit 25% çmimin. Mirë.